Me siguri të madhe po sillen në gjykatën themelore të Mitrovicës. Është ky prokurori special Paul Flynn e në këtë eskort janë edhe trupi gjykuës që do të marrin vendim për një të akuzuar për krime lufte. Pastyre në gjykatë sillet edhe Zoran Vukotić që po akuzohet për vrasjen e Enver Rustollit, Hamdi Fazliut, Abdullah Fazliut e Fahreddin Fazliut. Pos kësaj mbi Vukotićin rëndon akuza dhe për trajtim shnjërzor të mbi 20 civilve në vushtrinë e maj të vitit 1999. Por për të gjitha akuzat, ajo la i lirë. It has not been proven. Nuk është provuar se i akuzuari ka kryer veprat që i vijnë në barë. Ky trup gjykuesi kryesuar nga Darius Cielicki duket se për këtë vendim janë bazuar në dëshminë një dëshmitari të cilit nuk ja treguan emrin këtu. Ky dëshmitar thot se shumë mirë i kujtohet momenti kur i pandehuri kishte djegur furrën e bukës në vushtre, por në të njëjtën kohë i njëjti dëshmitar thot se ai ishte i sigurt se Zoran Vukotić nuk ishte personi që kishte vrarë fqinjet e tij. Për këtë trup gjykues nuk ka vlejtur fare dëshmitë dëshmitarve të tjerë. Ky dëshmitar i bindi trupin gjykues se identifikimi i të pandehurit nga dëshmitarët e tjerë nuk ishte i sakt. Por lirimi i Vukotićit la të dëshpruar familjarët e viktimave që ishin prezent në gjykatore. Po, unë kam qenë prezent aty me kunatën tem kur i kanë vrarë 4 vit. Sanije Fazliu është sigurt se Zoran Vukotić i kreu ato vrasje. Zoran Vukotić ka qenë vetë me personin tjetër, Gorolyuk Panović. E këtë vendim të gjykatës, familjarët e viktimave nuk e kanë pritur. Me bu gjithat krem, e gjithat re, e me maltretu njerës, e me nalon thmije tima, me rrit, sot mu liru kjo shumë të merë për neve. Ndryshe, Vukotić ka dhe dy akuzat të tjera për krime lufte që po gjykohen nga i njëjti trup gjykues.